kur s'ka ndodhur deri më sot që qeveria të lutet për dialog dhe opozita të refuzoi brutalisht dialogun, t'i trëmbet dialogu, si djalli Temjanit kur i thonë, ta sabotoi çdo përpjekje të qeverisë për dialog. Sot unë jam përsëri këtu për dialogu dhe nevojën që t'ulemi në tryezë pa kushte. Edhe pse kërkesat e opozitës dhe forma e zgjidhur prej saj për t'i imponuar ato kërkesa janë të padëgjuara në 27 vjet pluralizëm dhe të panjohura në historinë moderne të demokracisë europiane. Prapse prap, unë e kam pranuar diskutimin e atyre kërkesave në tryezë. E kam mobilizuar zyrën time për të komunikuar me zyrën e kryetarit të PD-s, kam treguar gatishmërinë e menjëhershme për të mbështetur një nisën president të Republikës për dialog, pavarësisht rezervave të mëdha që kam për pozicionimet e anshme të presidentit, në momente kyçe kur ky vend kishte nevojë për paanshmërinë e tij. Por me sa duket e nisma vullnet mirë e presidentit nuk po sjell asnjë sukses për ta bindur Lulzim Bashën të ulet në tryezë. I bëj publikisht thirrje arsyes së Lulzim Bashës. Dhe i them mos ki frikë nga dialogu. Mos vazhdo të ezës shqorazi në një marshim që qonë në humnerë Partinë Demokratike dhe kryon një tymnaj të pa merituar për atë dheun tonë për bashkët, duke frymzuar forca që nuk ja duan të mirën në Shqipërisë. Mos shikoar miq aty ku s'ka, dhe mos në turpro, të gjithë, duke sulmuar miqt dhe partnerët e këtij vendi me gjuhën vulgare të luftës ftohtë. E mos e pengo më luftën tonë të përbashkët këtij populli me luftën tënde për pushtet, vetingun dhe rrugëtimin europian të Shqipërisë. Ulën në tryezë, përcaktoi vetë gjithë modalitetet e uljes në tryezë. Nëse ke frikë nga unë, propozoj një rrugë dialogu që ty duket më e lehtë. Ke thënë që dëshiron të ulen të tjerë për të përgatitur uljen tënde me mua. Është absurditet, por nuk ka asnjë problem. Cakto njerëz të tjerë, këtë duash. Cakto vendin, ku duash. Cakto orën, kur duash. Dhe vetëm në lajmëro dhe njerëzit tanë do jenë aty. Vetëm mos u vono. Dhe mos na vono. Sepse nëse fati ytë politik të Lulzim, mua nuk më intereson fare. Ashtu si kundër nuk më intereson fare fati i Partisë Demokratike, ty dhe mua, socialistët dhe demokratët, të gjithë shqiptarët dhe shqiptarët duhet na interesoj qetësia dhe siguria e zgjedhësve të këtij vendi, që janë njerëz dhe mbi të gjitha meritojnë njerëzillëk.